Ne tani kemi ngelur dhe fillojmë dhe komentojmë deputet nga të dy pra. Këta janë gjithë deputet të cilët kanë humbur, këta nuk të rasin do të një protest, këta dhe kur ndërhyjnë në zgjedhje, ca ndërhyjnë, ca zdërhyjnë, ca thonë çdo vete orë në për zgjedhje, dhe kur vem shkojnë atje nuk fitojnë, ne i pam, apo jo, nga të dy krahët, u bëm bashkë në Peqin, u bëm bashkë në Lushnjë, u bëm bashkë shumë prej këtyre në Tiranë, atje ku ishin bashkë, nuk fitojnë sepse janë shkëputur me kohë nga baza, nuk i kanë nxjerr baza dhe nuk i do më baza. Dhe ata vet as halli nuk ju qajnë, jo më t'ju zgjidhin, t'i zgjidhin në një problem njerëzve që kanë atje. Aqë shumë janë larguar dhe këta tani në bëjnë politikën e madhe si duhet, si s'duhet. Për mendimin tim, këta janë të gjithë hiqër, janë një karton që nuk ka vlerë më me këtë fuqi që ka marrë Edi Rama në parlament, nuk ka më vlerë as në parlament, dhe vetëm e gjithë që duhet të bënin në gjithë të situatë dy vjeçare e tjere e tjere, duhet të bënin, duhet të tregonin leadership dhe duhet të... Shiko, Napoleon Bonaparte, nuk e zgjodhi njëri, doli kur ushtri u shpartallua ushtria franceze dhe doli nga kapter u bë perandor, domethënë sepse i dha drejtim, tregoi leadership në luftë me guximin, me vizionin, me të gjitha. Dhe në këtë rast ne shikojmë që këtu këta vërtiten në të njëjtën tavë dhe nuk del njëri dhe të thotë dhe shikoi dhe këto kundërshti. Këta thonë ai bëjnë bashkim mekanik. Ore pse u ndat njëri? Këta nuk, do të thonë, nuk guxojnë të thonë, ore, ne jemi ndarë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës na kanë thënë. Me Sali Berishën, një PD. Me Sali Berishën, do haj barë, pik. Për këtë janë ndarë. O, do bashkojnë të gjithë. Ska, këtu nuk ka, i muri kanë ngelur. O, të shkojnë këta që mbajtën kuvendin e 18 djetori dhe mbajtën fjalime. Po, të shikosh, gjithë ta që sot thonë, pa, hajtë më të bisedojnë me Berishën, po t'ju nxjerrësh tani fjalimet. 18 vjetore ishin më të egër dhe se lul Basha kundra Berishës, Berishizmit, të kaluarës korruptive të Partisë Demokratike e çu. Dhe sot tani këta kanë harruar dhe e kthejnë prapë. Dhe kjo për vendimin tim, kjo mua më ngjan si një plan për ta shkatruar përfundimisht. Ktu i duhet dhën drejtim. Kthej ose andej. Nuk ka, e ke parasysh. Ndryshe ata do shtohen sepse e kanë një filiz, ata 100.000, 103.000 dhe 240.000 që vajtën në shtëpi. Për mendimin tim janë për një parti demokratike, nuk po flas për nëngradën, nuk më intereson fare nëngrada, po flas për do distancohet opozita nga e kaluara e saj në pushtet, që është korrupsioni, që është kryetarokracia, që është çdo gjë e zezë që ka, e ke parasysh lidhja me oligarkët me krimin, do distancohen apo nuk do distancohen. Kaq e thjesht është, po, jo.